Kryetari aktual i Kuvendit të Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi është kandidat për kryeministër të Qeverisë Teknike. Këtë propozim e ka bërë Ali Ahmeti në mbledhjen e kryesisë qendrore të partisë që u mbajt sot në Tetov, sipas dhënësit të Bashkimit Demokratik për Integrim, Bujar Osmani. Ky propozim do t'i dërgohet partnerit të koalicionit LSDM-s, ndërsa më pas kryetari i Kuvendit do të caktohet nga Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë. Bashkimi Demokratik për Integrim propozon Talat Xhaferin si kryeministër i qeverisë që do të hynë fuqi nga fundi i janarit deri në zgjedhjen e qeverisë së re. Zgjedhja e kryeministrit të parë shqiptar është marrëveshje për koalicion ndërmjet BDI-s dhe LSDM-s, që e kryeministër shqiptar të zgjidhet brenda 100 ditëve para zgjedhjeve. Në mbledhjen e sotme është autorizuar kryetari i BDI-s Ali Ahmeti që të zhvillojë bisedime me partitë tjera për koalicion të mundshëm në zgjedhjet të ardhshme. Këto çështje thash ne i analizuam gjitha opsionet e mundshme, variantet ndryshme për pjesëmarrje, nga ato pjesëmarrja si partie vetme, si pjesë e frontit evropian, më gjërë kështu më radhe, u autorizua kryetari Ahmeti që të vazhdon bisedimet me gjitha partit politike dhe pastaj ti propozon kryesis partis një vendimi cili pastaj do aprovohet në organet e partis. Deri më tash ka paralajmërime se në zgjedhje partit e koalicionit qeveritar mund të garojnë në një front të përbashkët pro-evropian, por deri më tash nuk ka asgjë konkrete.